Nderuar mysafir të lart nga vende të ndryshme Bashkimit Evropian dhe Washingtoni, nderuar mysafir nga vende dhe rajoni, nderuar përfaqësues të mediave, nderuar delegat, deputet, ministra, kryetar komunash dhe funksionar të lart të shtetit, nderuar kryetar bashkisë Islame, nderuar në ditë lindjen e 12 Bashkimit Demokratik për Integrim më 5 qershor, të vitit kaluar mbajtëm Kongresin e 3 zgjedhor të partisë, ku miratuam ndryshime statutare, zgjodhëm Këshillin e Përgjithshëm dhe ju ku vendosët që unë të vazhdoj t'i pri familjes ton të madhe. Po në këtë kongres, bashkarisht vendosëm që të promovojmë një vlerë të re në ndërtimin e përcaktimeve tona programore në përmjet përpilimit të politikave të qëndrueshme që do të lindin si rezultati analizave të thella dhe debateve thellësore në të gjitha nivellet. Dhe këtë vendosëm që ta bëjmë në përmjet të mbajtjes së kongresit tematik. Me kontributin e miqve tanë që në nderojnë me pjesëmarrjen e tyre të çmuar, asnjëri nga panelistët tanë të nderuar nuk janë të rastësishëm, por përkundrazi, secili bart me vete një mesazh i cili do t'i ndihmon delegatët në drejtim të përpilimit të rezolutës përfundimtare të punimeve të këtij kongresi i pari i këtij lloji në vend edhe në rajon. Por si gjithmonë, në opinionin publik paraqiten dilema të cilat unë do të përpiqem që t'i adresoj në fjalën time përpara jush. Njëra nga dilemat e para që më bëri përshtypje ishte pyetja se pse vallë duhet që politika tona t'i ndërtojmë në bashkëpunim me autoritetet në Bruxelles dhe në Washington. Çdo e mirë e këtij vendi ka ardhur si rezultati bashkëpunimit të autoriteteve vendore me Washingtonin dhe Bruxellin. Çdo hap i rëndësishëm për këtë vend dhe për rajonin ton është ndërmarrë në bashkëveprim dhe koordinim me miqtë tanë ndërkombëtar. Çdo sukses i joni është i përbashkët dhe mban firmën ton, po aq edhe sa të miqve tanë. Më duhet të them, shumë sinqerisht para jush, që ky bashkëpunimi ynë me komunitetin ndërkombëtar, që nga themelimi i Bashkimit Demokratik për Integrim, dhe të gjerë më ditët e sotme, nuk është i vendosur për arsye se ne jemi më të mirët, se ne jemi më të zgjuarit, apo se ne jemi më të pëlqyerit. Nderuar miq, ne dhe komuniteti euroatlantik ndajmë të të njëjtat vlera. Kemi të njëjtën qëllim dhe ne na bashkon interesi i përbashkët, e ky është integrimi i vendit ton në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Kur interesat tona përputhen, është mëse normale që edhe bashkëpunimi të jetë po ky që ne e kemi patur, e kemi sot dhe do ta kemi edhe nesër. Për të realizuar këtë interes të përbashkët, që e kemi amanet të mendjeve më të ndritura të rilindjes son kombëtare, trokita në dyrët e shtëpisë bardh, të kongresit, të pentagonit, të departamentit shtetit, por edhe të kombeve të bashkuara. Dhe jo vetëm kaq, vizitova edhe Berlinin, Vjenën, Bruxelin, Hagën, Parisin dhe Oslon, pa harruar fqinjët tanë në Athinë, Sofje, por edhe gjithsesi duke vijuar pas një ndërprerje kontaktin tonë vazhdueshëm me Prishtinën dhe Tiranën. Bëm përpjekje maksimale për fshir edhe inicimin e zgjedhjeve të parakoshme në prill të vitit kaluar që të përkojnë me zgjedhjet në Bashkimin Evropian, si dhe me rrethana tek fqinjët tanë në mënyrë që të krijojnë kushte optimale për t'i adresuar çështjet e hapura pa u shpërdoruar, pa u shpërqendruar nga proceset zgjedhore apo mungesa e stabilitetit politik. Ky skenar u plotësua edhe me zgjedhjet e parakoshme parlamentare në Greqi dhe krijimin e një qeverie stabile në Athinë
duke mundësuar në këtë mënyrë të gjitha parakushtet e nevojshme për angazhim. Edhe përkundër zhvillimeve dramatike në Ukrainë dhe lindje të mesme, Maqedonia dhe Ballkani Perëndimor u rikthyen fuqishëm në agjendën e Washingtonit dhe të Brukselit si punë të papërfunduara. Këtu nuk mund të lë pa e përmendur edhe deklaratën e sekretarit shtetit Amerikan John Kerry, i cili pa e kujvoke theksoj se Maqedonia është në vijën e kuqe të zjarit në përplasjet midis interesave amerikane dhe europiane për ballë interesave të ruse. Por, njëkohësisht edhe ministri jashtëm rus deklaroi që zërimi i NATO-s me vendet e Ballkanit Perëndimor përfshir Maqedoninë paraqet kërcënim për zonën e interesit rus. Pas gjithë këtyre zhvillimeve dhe rënditjeve të punëve në orar të voliqëm për të vepruar mbi zgjidhjen e çështjes së emrit, në Maqedoni ndodhi kriza politike me të ashtu quajturut bomba. Por edhe para bombës e pas bombës, ne të gjithë punët i kemi bërë në bashkëpunim dhe me Washingtonin dhe Brukselin, sepse synojmë të integrohemi në NATO dhe në Bashkimin Evropian, andaj dhe partner i kemi ata. Prandaj, në paraqitjen time të parë publike rreth situatës së re, kërkova monitorim ndërkombëtar me ekip politik të përforcuar nga ekspert, ligjor dhe të hetuesisë. Gjithashtu kërkova që asgjë të mos mbetet enigmatike dhe të shuhet kurreshtja e opinionit, andaj po e përsëris edhe këtu sot para jush. Çdo gjë që ekziston për Bashkimin Demokratik për Integrim le të del në shesh. Bile çdo bisedë imja, qoftë për punë politike, qoftë për punë private, le të publikohet. Unë faleminderit. Unë, miqtë e mi, nuk bëj politik me standardet të dyfishta. Unë nuk mendoj natën se çfarë sherri të bëj ditën. Unë, si mendoj, ashtu edhe flas. Si flas, ashtu edhe veproj. Si kam folur në Shipkovic, kam folur edhe në Reqic. Si kam folur në Reqic, kam folur edhe në Shkup, por edhe në Washington, edhe në Bruxelles. Shtu kam folur. Qëndrimet dhe politikat tona janë të qëndrueshme, shtetformuese dhe transparente. Ne, agjend tjetër, nuk kemi. Nuk zhvillojmë politika konspirative, sepse dëgjoj skenar nga më të ndryshëm për gjoja bashkëpunime të fsheta me lidhen social-demokratit të Maqedonisë, apo me vëmëror të pëmënen, për këtë apo për atë qështje. Jo, asë njëherë s'kemi punuar ndryshe nga ajo se si kemi folur dhe kështu do të mbetet edhe në të ardhmen, sepse ne të vetmin partner strategjike kemi popullin dhe detyrohemi vetëm atij. Prandaj, zgjidhjen e krizës aktuale politike e shohim në vendosjen e menjëhershme të dialogut politik midis palëve me ndërmjetësim politik të Bashkimit Evropian në bashkëpunim me Washingtonin, në agjendë të paracaktuar dhe të këmbgulet gjerë në zbatimin e saj të plot. Dialogut politik duhet me odomos të i bashkangjitet edhe Bashkimi Demokratik për Integrim, sepse asnjë zgjidhje për Maqedoninë nuk mund të jetë të qëndrueshme pa pjesëmarrjen e komunitetit të dytë më të madh në vend. Pa paraqyer rezultatin e dialogut politik, i cili duhet që të rikthehet stabilitetin politik në vend, të hapë rrugën për zgjidhje institucionale të aferës së përgjimeve, të rivendos demokracinë parlamentare, ne të Bashkimit Demokratik për Integrim fuqimisht besojmë që ky dialog duhet të prodhoj edhe konsenzus kombëtar mbi nevojën e zgjidhjes së çështjes së emrit me kontribut konstruktiv, jo vetëm nga të gjitha palët e përfshira, por edhe nga mediat, shoqëria civile dhe bota akademike. Kjo do të na hapë rrugën që të rikthehemi në agjendën tonë të integrimit euroatlantik që e shpalosëm gjatë formimit të koalicionit qeverisës dhe e premtuam para qytetarëve. Kjo është ajo që qytetarët e presin nga ne dhe ne duhet të tejkalojmë vetëm duke kërkuar dhe gjetur dritare të reja të mundësive edhe në kohë krize. Ne duhet patjetër të rikthehemi në agjendën më të rëndësishme për vendin tonë dhe le të dalim nga kjo krizë më të fuqishëm,
me institucione më demokratike, me sundim të vrabart ligjit, me gjyqësor dhe prokurori plotësisht të pavarur dhe me integritet, me liri të shprehjes, dhe të mediave. Jo një herë kam thënë që në Maqedoni ka akoma gjykatës dhe prokuror me ngarkesa etnike dhe vetare. Jo një herë kam konstatuar kredibilitetin e gjykatës dhe unë, si që thash, nuk bëj dot politika me standartet të dyfishta. A që e kërkova për rastin monstra, të njëtën e kërkoj dhe për krizën aktuale politike, dhe kjo kriz le të na bëj më të fort, le të na bëj gjysorin më të besueshëm, por kjo mund të arrihet vetëm me ndihmën e Brukselit. Çdo gjykim ose vlerësim nga autoritetet vendore do të jetë i kontestueshëm dhe i papranueshëm për njërin ose tjetrën palë. Ne gjithnjë kemi qenë pjesë e zgjidhjes problemeve dhe sfidave të këtij vendi dhe jo pjesë e problemit. Ashtu edhe do të mbetet edhe në të ardhmen, edhe përkundër kritikave të çastit nga adresat të ndryshme të cilat nuk bartin përgjegjësi institucionale, a asë kanë një popull të tërë mbi supet e tyre. Pikrisht, ky vizion dhe investim ynë për stabilitet afatgjat politik për ball përfitimeve subjektive politike na bën objekt të kritikave, për fundi do të tregoj që vlerësimet tona si gjithnjë kanë qënë të drejta, sepse ne jemi zgjidhur që të udhëheqim dhe jo që të udhëhiqemi. Problemet me të cilat ballafaqohet mund të zgjidhen vetëm institucionalisht, andaj dhe Bashkimi Demokratik për Integrim është pjesë e zgjidhjes institucionale të çështjeve serioze me të cilat ne po ballafaqohemi. Kur fola për partneritetin me miqë ndërkombëtar, më kujtohet porosia që shpesh e përcillin Lordi Robertson dhe Javier Solana në vitin 2001, që të dy miqë më dhej të vendit tonë. Pas arritjes marrëveshjes së paqes që ndali luftën e vitit 2001, ata thanë me të drejtë që rruga e Maqedonisë për në Bruxelles kalon nëpërmjet zbatimit marrëveshjes së Ohrit. Dhe vërtet, falë zbatimit kësaj marrëveshje, Maqedonia fitoi statusin e vendit kandidat për antarësim në Bashkimin Evropian dhe u gjend në pragun e derës hyrëse të NATO-s. Por, a e përjetojmë të gjithë së bashku një lloj marrëveshjen e Ohrit dhe obligimet që dalin nga fryma e kompromisit? Unë them që jo. A angazhohemi të gjithë në mënyrë të barabartë për zbatimin e normave të miratuara nga kjo marrëveshje? Përsëri them që jo. Të marrim vetëm si shembull dallimet që kemi me partitë maqedonase mbi interpretimin e kushtetutës kur bëhet fjalë për gjuhën shqipe. Kushtetuta thotë që gjuhën që e përdorin më shumë se 20% e popullatës është gjithashtu gjuhë zyrtare në Maqedoni. Dhe këtu nuk ka vend për interpretime të ndryshme, por kjo flet mjaft për gatishmërinë e tyre që ta përçafojnë frymën e marrëveshjes së Ohrit. Ne duhet të ndryshojmë dhe t'i largojmë paragjykimet. Dërsa, VMRO dhe LSDM duhet që të gjejmë forcën dhe guximshëm të tregojnë leadership për të punuar dhe për të pranuar që Maqedonia e Ohrit, Maqedonia e barabart, Maqedonia e të gjithve është e vetmja Maqedoni, edhe e imja, edhe e Nikolës, edhe e Zoranit. Kjo është fryma që bart me vete marrëveshja e Ohrit, frymën e pajtimit, frymën e konsensualitetit dhe pikrisht ky parim i bën të qëndrueshme politika tona. Në këtë vi, ka nevoj që të vijohet dhe përshpejtohet edhe procesi i risocializimit të ish ushtarve të ushtrishtrimtare kombëtare në frymën e marrëveshjes së Ohrit. Vlerën e zhvillimit të demokracisë konsensuale në përputhje me frymën e marrëveshjes së Ohrit dhe të kushtetutës së Republikës së Maqedonisë u përpoqëm që ta promovojmë në zgjedhjet presidenciale, sepse konsideruam që demokracia e mirëfillt konsensuale është mënyra e vetme për të adresuar çështjet madhore në shtet, siç janë zgjedhja e presidentit, miratimi i buxhetit, programi qeveritar dhe çështjet të tjera me rëndësi për vendin. Për fat keq, kjo ide përparimtare për konsensualitet nuk u arrit në zgjedhjet presidenciale dhe rrjedhimisht si pasojë e mungesës së konsensusit midis dy komuniteteve shumicë për një pozitë kaq të rëndësishme, konstatuam që presidenti i shtetit është jo legjitim.
Si pasoj e mungesës së legitimitetit shqiptar, gjykojmë që presidenti është priashtues dhe nuk përfason shqiptarët dhe rrëdhimisht nuk mund të jetë figur unifikuese për të gjithë qytetarët e Republikës Macedonisë. Pikrisht, ky proces konfirmoi përcaktimin ton që partnerët koalicionues duhet të përcaktohen nga vullneti politik i dy komuniteteve shumicë në vend shqiptarëve dhe maqedonasve të shprehur në zgjedhje të lira, ferë dhe demokratike. Fituesit nga dy bloqet politike kanë legitimitetin dhe përgjegjësinë për ta udhëhequr vendin në frym konsensuale. Vetëm kështu mundësohet konsensualiteti dhe përfaqësimi i drejtë në vendimmarrje. Prandaj edhe kemi vlerësuar se vota e shqiptarëve më së miri kapitalizohet vetëm nëse është e përqendruar, ndërsa ndarja e potencialit votues shqiptar në më shumë parti do pson pozitat shqiptare në pushtetin legislativ dhe ekzekutiv, si dhe rrezikon pushtetin vendor në komunat të caktuara. Tri partitë shqiptare në Maqedoni janë po as të dëmshme sa të paturit e vetëm një partie. Akoma kemi nevojë të jemi më të fortë deri në ndërgjegjësimin e të gjithë klasës politike në vend, ku shqiptari do të mbrojë të drejtat e bashkëqytetarit të vetë Maqedonas dhe maqedonasi do të mbrojë të drejtat e shqiptarit dhe të gjithë bashkë të punojmë për lirinë e fituar dhe demokratizim të gjitha institucioneve në të gjitha nivelet. Në këtë vijë, dua që zëshëm të kundërshtoj ideologjitë dhe përpjekjet e huaja të zbatuara nga eksponentë vendorë, sepse ato dëmtojnë rënd indin kombëtar dhe të ardhmen euroatlantike të vendit. Këto fryma nuk kanë gjetur streh asnjëherë në xhirin e kombit shqiptar dhe ashtu do të mbetet. Gjithashtu, kemi vlerësuar që pjesëmarrja e qytetarëve tanë në konfliktet e huaja nga motive të ndryshme është e palejueshme, sepse bie në kundërshtim me përcaktimet tona strategjike kombëtare, por edhe me vetë ligjet vendore. Nuk e lot do të pafolur edhe për njërën nga prioritetet tona programore e që ka të bëjë me reformat në arsim. Arsimi është një nga shtyllat kryesore të zhvillimit shoqërisë, prandaj të mbetet angazhim i të gjithë kuadreve që me dinjitet të kryejnë detyrat e tyre dhe të mos kërkojnë fajësi as amnesti për cilësinë e arsimit tek ne, po t'i përveshim krahët dhe të punojnë. Bashkimi Demokratik për Integrim ka ndërtuar partneritet me mediat dhe ka dëshmuar respekt të plot për lirinë e shprehjes, sepse konsiderojnë që mediat janë një pjesë bukur e rëndësishme për edukimin e qytetarëve dhe brezave, transformim dhe emancipim të shoqërisë. Por s'ka si të mos shprehet dëshpërim, pse kjo kategori që duhet të jetë më unike në fakt është më e përqara. Por njëkohësisht betejën e tyre për pavarësi nuk mund t'ja zhvilloj asun e as Bashkimi Demokratik për Integrim, por ne do të jemi aliatë të tyre në ngritjen e zërit kundër imponimit të politikave redaktuese. Në këto 13 vite kemi bërë shumë, por mua më duket sikur sa po kemi filluar, sepse akoma as shumë punë për t'u bërë dhe neve nuk na mungon përkushtimi, dija dhe guximi. Akoma punë kemi për të bërë në drejtim të zhvillimit ekonomik dhe krijimit të mundësive të barabarta, integrimit diasporës në ekonominë e vendit, sepse ajo paraqet një potencial të rëndësishëm të zhvillimit ekonomik, por edhe të integrimit ekonomik rajonal, evropian dhe global. Punë kemi akoma edhe në drejtim të zhvillimit të balancuar lokal dhe rajonal, barazi sociale e shëndetësisë e arsimit, cilësor për të gjithë dhe zvoglimit papunësisë. Por këtu nuk mund të lë pa përmendur përfundimin e zonës së lirë ekonomike të Tetovës, Kërçovës, Strugës, me gjithë investime të paralajmëruara që do të hapin me mira vende pune. Si dhe lë pa përmendur përfundimin e korridorit 8 si pjesë e ëndrave tona dhe parafrimit edhe më të madh me Shqipërinë dhe Kosovën. Po kemi bërë shumë bashkë, por edhe më shumë punë kemi paranesh. Andaj dhe nga ky kongres i ftojmë në partneritet të gjitha forcat progresive shoqërore që ndajmë vlera të njëjta që të na bashkangjiten në përpjekjet tona për një shoqëri tolerante, demokratike, me siguri dhe stabilitet të qëndrueshëm, me marrëdhënie të shëndosha ndërjetnike, me marrëdhënie të mira ndërfaqësore
dhe për të kalim të çështjeve të hapura, për integrim të plot në NATO dhe në fillim të bisedimeve për antarësim në Bashkimin Evropian, si dhe me zhvillim të çetërueshëm ekonomik, mirëqenie shoqërore. Ftoj njëkohësisht të gjitha organet partijake dhe çdo antar të Bashkimit Demokratik për Integrim që të lartësojmë unitetin brenda partijak, të vijojmë ndërtimin e partneritetit me komunitetin ndërkombëtar drejt antarësimit në NATO dhe BE, si dhe të vijojmë me punë të paloshme në drejtim të zbatimit të plot të frymës marrëveshjes së Ohrit dhe realizimit të barabarësisë së plot, si dhe të vazhdojmë me llogaridhënie në takimet rregullta me qytetarët. Unë ju siguroj që Bashkimi Demokratik për Integrim nuk do të rresh të punuari në drejtim të realizimit të zotimeve zgjedhore, programore dhe kombëtare në përputhje me besimin dhe interesat e popullit shqiptar në Maqedoni. Këtij kongresi i uroj punë të mbarë dhe shpreh falënderime për të gjithë mysafirët që na kanë nderuar me pjesëmarrjen dhe kontributin e tyre, jo vetëm për sot, por në të gjitha vitet e pas luftës. Ndërsa, në fund, ashtu siç e thaë fillova, do ta mbyll në bashkëpunim me miqtë ta ndërkombëtar. Dua që bashkarisht të nderojmë një plak të urtë dhe të mençur, një njeri që dha shumë për Maqedoninë, të dashur delegat. Më lejoni t'i propozoj këtij kongresi që ta miraton propozimin tim për të shpallur ambasadorin Nicolas Bingman, antar të nderit të Bashkimit Demokratik për Integrim, dhe kërkoj që ky propozim të miratohet në duart rrokiqet e juaja për kontributin jo vetëm të ambasadorit Bingman, por dhe të gjithë miqve ndërkombëtar në këto vite. Ju faleminderit.